Presidenti Amerikan Joe Biden, duke folur nga zyra ovale e shtëpisë së bardh, theksoi nevojën për bashkim pas atentatit ndaj rivalit të tij republikan, Donald Trump. Sulmi ndaj ish presidentit Trump është një thirrje ndaj të gjithëve ne që të reflektojmë. Fatmirësisht, Trump nuk u lëndua rënd, tha Biden. Ndër të tjera, ai paralajmëroi lidhur me rreziqet e dhunës politike në Shtetet e Bashkuara, duke thënë se dhuna nuk është zgjidhje. Nuk ka vend në Amerikë për këtë lloj dhune, për asnjë lloj dhune. Në demokracinë amerikane, argumentet paraqesin në mirëbesim, respektohet sundimi i ligjit, tha presidenti amerikan. Kjo ishte hera e tretë që Biden fliste nga zyra ovale për të komentuar mbi çështje me rëndësi kritike për amerikanët, që kur mori detyrën në vitin 2021. Dhuna me armë është diçka që ndodh shpesh në Shtetet e Bashkuara, por dhuna politike është shumë më e rrallë. Katër presidentë amerikanë janë vrarë dhe disa u kanë shpëtuar atentateve. Shumë kandidatë presidencial janë vënë në shënjestër, disa prej të cilëve kanë humbur jetën.